Një javë para ndeshjes së parë për vitin 2019, përkatësisht ndeshës miqësore me Danimarkën, selektori i kombëtarës së Kosovës në futboll, Bernard Shaland, ka prezantuar listën e futbollistëve të ftuar për këtë takim dhe takimin e parë kualifikues për Euro 2020, që zhvillohet më 25 mars kundër Bullgarisë. Pjesë e kësaj liste janë 24 futbollistë, ndër të cilët duhet veçuar debutimin me kombëtarën A te Florent Hasanit, që deri më tani ka qenë futbollist i kombëtarës U21, si dhe rikthimin e ekip të dyshës Bersan Celina e Bernard Berisha. Lista e futbolisteve të grumbulluar për këto dy takime është: portierët Samir Rujkani, Arjanet Muriç, Evisar Bekaj, mbrojtësit Amir Rahmani, Fidan Aliti, Mergim Vojvoda, Benjamin Koljoli, Leart Paçarada, Arbenit Xhemaili dhe Mirlind Kryeziu. Mesfushorët Herolin Shala, Idris Voca, Hekuran Kryeziu, Besar Halimi, Valon Berisha, lojtarët e krahut, Bersan Celina, Bernard Berisha, Arber Zaneli, Edon Zhegrova, Lirim Kastrati, Florent Hasani dhe Milot Rashica